Tërë jemi me të ftuar në radhës në emision Mirëmëngjes Elbasan, është një vajzë elbasanase, një aktore mirënjohur tashmë, duke qenë se ajo prej vitesh është në treg me shfaqje dhe evente ndryshme artistike ku merr pjesë. Mirëmëngjes, Ilirda Bejleri. Po, kënaqësi që jam ftuar. Faleminderit që vendosit ftesën dhe më në fund të gjetë edhe kohën, sepse ju artistët jeni gjithmonë të angazhuar me projekte dhe me gjëra ndryshme, edhe pse në fakt tani në periudhë pandemie ka qenë një lloj pezullimi total për të gjithë aktivitetet. Si po ndjehesh këtë periudhë e cila në fakt ka qenë për jetës vërtetës një lloj stopi, një lloj ndalese edhe për artin në përgjithësi? Sigurisht që si shumë artistë të tjerë ndihem shumë keq dhe kjo është e vërteta, sepse ne nëse nuk kemi aktivitet ndihem në një lloj letargjie, le të themi, që është shumë e vështirë të zgjohesh. Ashtu siç është përgatitja për një shfaqje të caktuar 2 muaj përpara, ashtu dhe rifillimi i shfaqjeve të vjetra duhet të jetë disa kohë përpara. Gjithsesi, kjo na shërbeu në një farë mënyrë edhe për të marrë një lloj pushimi dhe për të reflektuar, pavarësisht gjendjes tonë në Shqipëri. Por fatmirësisht u rikthyem. Rikthyem me këtë eventin shumë të rëndësishëm për qytetin Elbasanit dhe vetëm siç është Festivali Ndërkombëtar Skampa në edicionin e tij të 22. Ku ti patë realisht dy shfaqe, një me Jul Cezar dhe Shakespeare-it, ku pati rolin e Porçës dhe Mary Bible në një komedi të Alil Vardar që u luajt mbrëmjen e kaluar në një atmosferë shumë po e quaj elektrizuese duke qenë se njerëzit janë hedhur për shfaqe, për teatr dhe i kisha edhe unë fatin të isha mbrëmë që kjo shfaqe që përmbylli si pari në këtij edicionit 22. Si u ndje edhe pas një rikthimi disa mujor në një skenë që për jetës vërtetës ishte në ambjendet hapur e kësaj radhe? Mua më vjen mirë njëherë që festivali pas ka shumë vite, në mos gaboj, ka 21 vite. Edicioni 22 që organizohet edhe në këtë periudhë pandemie, fatmirësisht u organizua në kushte shumë të vështira, sepse disa shfaqje nuk janë bërë për të dhënë ambiente të hapura. Gjithsesi, unë pata një sfidë më vete, sepse i provova të dyja. Jul Cezar është perceptuar për të dhënë ambient jashtë. Është... Të mos gaboj edhe në kryeqytet ka qenë në hapësirë me disë dy teatrove. Po, edhe premierën e kemi dhënë jashtë, sepse ashtu është perceptuar nga regjisori i huaj kroat Ivica Bulja. Edhe patëm disi më të letë të përshtatemi. Ne kemi filluar një turne për të, dhe kemi lëvizur në qytete ndryshme, dhe jemi përshtatur kudo, sepse është një shfaqje e perceptuar pa mizanscena, pa kostume, do më thënë, le të themi të mirë fillë dhe caktuar. Ka ndres kostumet, po janë, le të themi, janë komode, janë të thjeshta dhe janë të bëra për ambient jashtë. Nësa komedia ishte sfidë më vete, komedia ishte ajo që ne provuam se sa funksiononte. Le të themi në një farë mënyrë edhe testuam. Sigurisht publiku është, jam shumë mirënjohëse dhe se duket si klishe kjo që po them. Nuk ishte vëmbrëm në kalan e Elbasanit. Po, përveç asaj, po patën një lloj qetësie olimpike, edhe për faktin që ishim në ambient jashtë, akustika jashtë, ne filluan të bërtisnim, domethënë që dëgjoheshin batuta, sepse ajo është komeditë, po nuk u ka batuta, është e kotë. Por shkoj shumë mirë dhe jashtë pritshmërive tona. Midis komedis dhe tramës shpesh, ku e gjenë vetën Ilirda? Te këtu dyja, sidomos në teatrë unë e gjetë këtu dyja. Dhe më thënë, mjafton të më pëlqej roli, është diçka që unë, në që se mua nuk pëlqen roli, është shumë e vështirë të abit diçka pa qefë. Unë ti fillimisht të shumë e rësishme të shumë e rolin që do të pa tjetër, le të i tekstin, më pëlqen roli dhe pastaj e bëj, dhe më si në komedi, si në dram, mjafton, është një loj kimi, është një loj dashurie me shikim të parë, dhe më thënë, gjithë më në kështu më ndohë. Po mi ti statrët e filmit, këtë preferon të Ilirda? Me filmin, kam shumë pak eksperienca në krahasim me teatrin. Edhe një serial në mos gaboj dikur me... Po, kam gjëruar një serial super bar dhe pastaj që u pasua si rrjedhoi edhe në filmin 6 idiotët. Që dhanë dhe... Me Bacon në mos gaboj? Po, me Gent Bacon dhe me 5 aktor. Pastaj tek filmi 6 aktor, që quheshen dhe 6 idiotët, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Unë kam qenë sa po e dal nga bangat e shkollës, edhe ka qenë le të themi si një shkollë. Unë jam mirënjohëse që Genti, e kam si regjisorin tim të parë atë. Pozitiv Genti shumë. Po, edhe nuk e di nëse do zgjidhja dot edhe midis teatrit dhe filmit, sepse secili ka magjinë e vet. Ndoshta teatri është më i drejtë për drejt, faktikisht. Teatri është i gjallë. Teatri, domethënë, të falë atë kënaqësinë 5 minutave duar trokitja dhe që nuk ka të paguar. Përsa filmi ka të magjinë e vetë, magjinë e ekranit të madhë. Dublave, magjinë e ekranit të madhë dhe atë... Backstage-eve. Pa tjetër. Ilirda, është e vështirë të jetosh me artë, me aktrim në Shqipëri? Shumë e vështirë.
fatkeqësisht është shumë e vështirë. Domethënë nëse ti nuk ke një për shembull në periudhë pandemie, nuk po flas për veten time sepse un jam aktore teatrit Skampa dhe kam një bazë. Por ka artistë të pavarur që në periudhë pandemie nuk patën projekte dhe ishin zero. Nuk, domethënë si mund të jetojë një artist nëse nuk ka sepse ne nuk kemi status. Do unë duhet të hyj këtë muhabete sepse është muhabet shumë i gjatë. Por që është vërtet shumë e vështirë nëse ti nuk ke një mbështetje. Apo një punë tjetër, apo diçka tjetër, apo dikush të ndihmoj, apo një biznes, apo dëgjon, është shumë e vështirë të jetosh me art në Shqipëri. Fatkeqësisht, është profesioni më i bukur në botë për mua. Patjetër. Por është shumë e vështirë sepse sistemi është i tillë. Nuk ka një lloj vlerësimi ai sa duhet artistit apo duke qenë se tregu ndoshta mund të kërkojë më pak dhe prodhohet më shumë. Ku qëndron problemi sipas mendimit tuaj? Është e pagesat për mua. Është pagesa dhe fondet edhe të shkërë ofrodë për ardhjit. Pikërisht, ne jemi një vënd shumë i vogël, në mundësi shumë të vogla, në mundësi shumë të vogla, sa filma po prodhohen në vit, flasin tek filmi, në shfaqe bëhen shumë, por kemi shumë pak teatro, dhe aktorë janë shumë, dhe më thënë, është sistemi i gabuar për mendimin tim. Gjithsesi, deri tani ka funksionuar kështu dhe shpresoj të ndryshojnë gjërat për mirë. Jam optimiste. Ke një projekt tjetër pas ti të edicionit të Skampa për pas teatrit të ndërkombëtar që është edicionit 22 që është zhvilluar dhe dy shfaqeve që patëm ju Qezarin dhe zyrtarisht Beqarit në regji të Armand Borës, një shfaqe që mbrëmjën e kaluar si shtash për pati shumë të pranishëm edhe në teatrin, jemi mësuar për fjalë teatri në Kalan e qytetit ku zhvillua. Ke një projekt tjetër në dorë në këtë periudhë e cila nuk është vendosur ende nëse do të hapen teatrat apo jo? Domethënë projekt të ri, un pres një përgjigje që nuk pa marr përgjigje nuk mund ta them tani. Bëhet fjalë për komedi, teatër, film. Bëhet fjalë për film. Ndërsa për pjesën e teatrit, unë kam disa shfaqe të hapura që janë lënë përgjysë për shkak të pandemisë, siç është Ulë Cezari, që ne kemi filluar turne. Do të jojë sërish turne? Patjetër, ne do vazhdojmë edhe nëpër qytete të tjera. Mendojmë që nëse hapen teatrat, shpresoj shumë shpejt të vazhdojmë edhe me komedin. Mund të kemi edhe një shfaqe të re këtu në teatrin Skampa. Është shfaqja jashtë derës me regji të Mantas Ja Chauskas, po, litvanes. Janë këto shfaqje të hapura, pastaj projekt të ri teatral nuk e di akoma. Kjo është një pyetje pak sa naive, por shumë njerëz e bëjnë ndaj aktorëve sidomos, e kam dëgjuar edhe unë. Si e rrinë t'ja dilni t'i mbani më të gjithë të tekste paralelisht, teksa luar një shfaqe ndryshme, për shumë, disa projekte në qytete apo teatrë ndryshme. Është gjëja e fundit. Është kthyer, domethënë në një lloj, si do të them, nuk e di si është kthyer kjo për ju, një lloj rutine. Rutine që nuk e bën vështirë sepse për njerëzit në fakt duket e çuditshme me tekstet, të cilat teksti është gjëja e fundit që na shqetëson. Sepse ndërkohë që ne punojmë 2 muaj, flas paralelisht punojnë disa shfaqe për shkakun që si duket truri ka disa skedar, ka disa sirtar, domethënë që ti arshivun tuaj ti nxjerr atë, domethënë shtyp pultin edhe nxjerr tekstin që të duhet. Shikoj kur futesh brenda situatës, domethënë me një anshakas, kur futesh brenda situatës të kujtohet teksti vetvetiu. Sepse ti vishesh në lëkurën e personazhit dhe nuk mund të bësh ndryshe, nuk mund të flasësh si personazhi tjetër. Kështu që nuk është e vështirë për mua. Ka njerëz të cilët normalisht e kanë pasion profesionin tuaj dhe duam pse jo mund të jenë në shkollë, gjimnaze dhe duam të bëhen aktor. Keni ju një lloj sugjerimi për ata? Fillimisht të lexojnë shumë, sepse aktori, regjizori, artisti në përgjithësi dhe jo vetëm artisti, ëh. Ka libra të këqij apo ka njerëz që nuk lexojnë? Shiko, ka dhe libra të këqinjë, por gjithsesi libra të këqinjë janë më mirë se mos lexosh fare. Për mua. Kam lexuar diku që nëse lexon një material i cili ndoshta nuk është shumë i rëndësishëm, shumë i këqishëm, është si një rrjet e cila sado nuk mban pesh, por prap pastrohet. Patjetër. Kjo është edhe momentin që patjetër, domethënë leximi nuk të bën kur keq përveç të mirë. Domethënë të lexojnë shumë fillimisht, edhe pastaj të shikojnë shumë filma, edhe kur je informuar, patjetër, edhe teatër, dhe kur je informuar dhe i kultivuar, ti e ke më të lehtë pastaj të shkosh në rrugën e duhur. Pastaj edhe të gjesh le të themi rrugën dhe përgatitjet e duhura për të shkuar drejt profesionit. Është vështirë për të rritur, për të hyrë, për të çarit të tregun ton të bërë lëmsh në të gjitha aspektet, se ky tregu jon përveç se është i vogël, është bërë edhe shumë me unë them që kur je i talentuar ja del. Domethënë gjithmonë ja del.
për mua. U them që futbollisti mirë luan formacion, një aktor i mirë është gjithmonë skenë? Besoj se po. Në mos në një mënyrë tjetër, sepse edhe kur fillon me figurantin, njëherë do të jepet mundësia, qoftë edhe me figurant, qoftë edhe me asistent, nuk e di, domethënë, njëherë do të jepet mundësia në jetë. Dhe në qoftë se je serioz, dhe në qoftë se ke disiplinën e dur, ne kemi disiplinë ushtarake, në qoftë se ke disiplinën e dur, dikush do të çojë dhe do ta gjesh rrugën e dur. Domethënë talenti për mua gjithmonë do evidentohet dhe do nxjerrët në pa. Pastaj në qoftë se ti ke talent, nuk punon, nuk je serioz, është tjetër gjë. Pastaj se sa vlerësohesh është tjetër gjë. Po, ajo pastaj vjen me kohën, por ideja është të ketë një lloj dere të hapur edhe për ata të cilët janë artistë të ri dhe duan një mbështetje. Edhe unë do t'i motivoja shumë sepse gjithmonë kam dëgjuar fjalët edhe për veten time që ç'a do merresh me art, nuk doja dalësh dot me art, do rrish pa punë etj. Çdo njeri themun ka lindur për diçka. Gjeni pasionin tuaj, gjeni atë që dini të bëni më mirë. Qoftë çfarë do lloj profesioni dhe përkushtojeni totalisht sepse do ecni. Domthonë mos të regjistrohen në akademi sepse thjesht kam parë Ilirdën apo dikë tjetër në skenë. Absolutisht ose pa pasion. Po, patjetër. Jo vetëm në akademi, po edhe në juridik, edhe në ekonomik, jo vetëm për tregun e punës, por dëgjojnë atë që kanë pasion dhe atë që duan më shumë. Sepse ndryshe do ta bëj për një periudhë të shkurtër kohë do ta lëm përgjysmë. Patjetër. Shumë faleminderit që ishe këtë mëngjes me mua, këtë bisedë shumë të këndshme dhe shpresoj të kesh suksese vazhdimisht. Unë vazhdoj ta them që në vendimin tim, je nga reja më me perspektivë, në tregun shqiptar dhe jo vetëm. Duke pasur parasysh që tashmë je nga ato vajza të cilat vazhdojnë të jesh gjithmonë në aktivitete ndryshme artistike, kulturore, jo në qytetet. Faleminderit, atë nga ty merr shumë vlerë. Faleminderit. Faleminderit, ishim me Ilirda Bejlerin, me aktoret atë Skampa, e cila tashmë do të jetë edhe me projekte të tjera, dhe shpresojmë që teatri të hapen, që edhe ajo bashkë me gjithë kolegët edhe ardhashtit të bien prezente për teatro, apo edhe në shoqërimin e projekteve ndryshme filmike.